Gjatë orarit të punës derisa punon biznesi yt, ti e bën më të mirën për me pas shitje. Por përsëri nuk po mjafton. Po pse klientët tu mos me pas qasje në produktet që ti ofron në çdo kohë dhe kudo që ata ndodhen? Çfarë do lloj biznesi që ke, ti mundesh me transformu atë në dyqan online dhe kështu me i rrit shitjet dhe numrin e klientëve. Gjithçka e ke nën kontroll dhe dyqani punon 24 orë. Kjo realizohet me platformën Shitja Online zhvilluar nga kompania Updeck. Vizito webfaqen shitjaonline.com dhe apliko për implementimin e platformës duke plotësuar informatat për biznesin tënd. Kompania Updeck do të kontakton për përshtatjen e platformës me ngjyrat dhe logon e biznesit tënd dhe do të ofron trajnim dhe përkrahje të vazhdueshme për përdorim që ti ta kesh sa më të lehtë të bësh pjesë e teknologjisë online. Vetëm me një laptop ti fillon me ngarku krejt mallin e dyqanit tënd në webfaqe. I regjistron produktet me detale dhe i organizon nëpër kategori dhe nën kategori. Ua cakton çmimet e pakicës apo edhe të shumicës. Bën furnizimin dhe menaxhimin e sasisë së produkteve nëpër depo, mundesh me kriju edhe oferta dhe kupon me zbritje. Derisa shitësit kryen shitjet për klient në dyqanet fizike, klientët në webfaqe kërkojnë, filtrojnë, shfletojnë, porosisin produkte dhe paguajnë në mënyrën që atyre ju konvenon. Ndërsa ti monitoron dhe menaxhon dyqanet, porosit, pagesat, faturat, dërgesat, të gjitha në një vend. E krejt këtë platformë mundesh me e lidhë edhe me printerin fiskal. Dil në internet dhe rrit shitjet me platformën Shitja Online.